Kur kanë kaluar rreth 16 muaj nga tërmeti shkatërimtar i 26 nëntor 2019, banorët në Durrës vazhdojnë të përballen me pasojat. Ky krye familjar në lagjen Shkallënor tregon se banesa ju shem që në tërmetin e parë të 21 shtatorit 2019, ndërkohë që inertet vazhdojnë të qëndrojnë në të njëjtin vend. Duhen miliona për t'i larguar, thot ai. Në 21 shtator shtëpia më shem. Edhe është fillu shtëpia që 92, edhe është bërë gjysma. Urna edhe të shi tërgon dhe vetë fakti, i kanë lojnë gjysma. Qëto me thonë gjysma? Gjysma, nuk është marume, ba asë i gjo, përhen inertët e shtëpis. Unë e kam pas shtëpin 3-4, 520 metrë katrore, mi fjallë. Edhe kërë herë i punë në mi që është po asë inertët, s'po du mo asë i gjo se dhe e bëj vetë prapë. Po jo, inertët, unë du, më stëmi shumë kush disa miliona lekë me e këtë inertët pakën. Dhe hegjim sot, s'kam lonë vend, dhe edhe këtë drahme kam shkrujtë. Dhe cila është përgjigja? Përgjigja, mos e ke marak, edhe asë i gjo. Me gjithë se ju premtua se do t'i rindërtohi banesa, ky qytetar tregon se ka shtuar vetë 10 milion, ndërsa thotë se cilësia dopët e punimeve është e dukshme. Njefton të shikosh lagështirën. Shprehet ai. 10 milion i kom fut vetë në të shpi. Me pa të shpi ti me qmu, ajo 10 milion ka shku gjithsej. Plus i 65 metrë katrore, por nuk është marume, se pa haqë se për e parënojmë atë që është, si i thonë, aqë sa me në animu. Por asë me maru, pra, me lonë gjysmë. Qesat nuk mi kanë dhonë fare, i kanë lonë dherë, si puna hajdutit. Si puna tamam hajdutit. Plus, kanë horë buke kështë shpje ime, që unë i kom majtë, me thonë atë kjo është, se më takonte si fshatare, si këshumë i fjallë, si halëgji. Po shive ka hyrë lëkshtin e kjo tani, ku të si dhe a shumë, si të hyrë në të fletje. Premtimet se situata kryuar do të marrë zgjidhje nuk kanë munguar, por krye familjari e lidhe të më faktin që është antari Partisë Demokratike. Vetëm se jam antari thjeshtë, kam punu me pasërti, si me thonë me atë kjo është, nuk kam ditë asë për Dallavera, asë për Gjohiqë. Në të njëjtin obor ndodhen shtëpia re, e cila as nuk i është dorëzuar kryefamiliarit, ku mungesa e cilësisë së punimeve është e dukshme dhe mbetjet inerte të ish banesës që u shem pas tërmetit të parë të 2019-s. Në këto kushte, kjo familje ka mbetur përsëri pa një strehim mbi krye, ndërsa endet nga një institucion në tjetrin për të kërkuar të drejtën që i takon. I shkova kryetarit komunës. Ora këtu, ç'po bëhet asnjë gjë. Kam shkuar ke kryetari bashkisë asnjë gjë. Edi Ramës i kam shkruajt asnjë gjë.